Ke angth, jo më në një angth. Svuj zemra jote asa depresionin, brez depresionin ka frik nga mua. Je i dyshuar, më thamë. Qa i dyshuar, kar. Nuk i thash kar, për dhe... Qik maj! Situatja ti prasni, s'ma plas, bytha prasni. Alger tashi mu se bëf pikën e hajri. Inshallah mu se hedh të njom në prej. Që u me the e bera Lolo, edhe ai pa mua, pa këtë frym këtu nuk do ishte ai gjerë sot. Ai është thjesht një mutë që t'haj, kaq. Është thjesht një mutë që t'haj, e kupto? Ik ma qëni vogël i mamit, ajde ik aty të shpja jote dhe mami jote, ti qëni vogël i mamit, i lasht tu. Më mirë të kesh një shok gjarpër, sa se të kesh një njeri që është kafsh me fitur njeriu dhe gjarpër. Pra dhe njerë, më mirë të kem shok te, se sa të kem njeriu gjarpër. Pra dhe njerë, i bej thirit i gjithë qytetarve, që vinde... Bravo. Bravo, bravo, bravo. E nxorrët shtyrën tuaj. E, haj, duket vetja këtyrve, se kam boja dy filma, kujto se kanë shliru Shqiprin, po jo me mu, jo. Ikse ti shkule plokët! Ikse ti shkule plokët!